për pak minuta shumë fakt presim që të nisë mbledhja e grupit parlamentar, që është mbledhja e dytë e kësaj ditët sot me drejtuar nga zoti Ali Bej pas asaj të kryesis. Sigurisht në rendin e ditës është e njëjta çështje se ajo që u diskutua prej orës 11:30 minuta në kryesinë e Partisë Demokratike, ajo pra se si do të futet kjo parti në zgjedhjet lokale të 14 majit. Do të garoj me forcat plota për në garën për kryetar bashkie dhe këshillat bashkiak, apo do të përfshihet në garë vetëm për këshillat bashkiak, duke mos nxjerr kandidat për kryetar bashkie dhe në një farë mënyre për t'i lënë terrenin e lirë Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha dhe kandidatëve të dalë nga primaret. Në informacionet që kemi deri në këto momente, të cilat janë nga burime jo zyrtare, si dorëna na bëhet me dije se janë disa deputet të cilët në fakt kanë shprehur qëndrimin e tyre në favor të mos nxjerrjes së kandidatëve, por që Partia Demokratike logoja dhe sigla e saj të garoj vetëm për këshillat bashkiake. Dhe bëhet fjalë për deputetët Gazmend Bardhi, Dash Sula, Lefter Gështenja, Jorita Tabaku, Samir Koreshi, Dhurata Çupi dhe Flamur Hoxha. Ende nuk ka filluar mbledhja grupit parlamentar për të mësuar në fakt edhe qëndrimin e deputetëve të tjerë, por duhet theksoj se vendimarrja në fund pasi të përmbyllet edhe mbledhja grupit parlamentar do i takoj kryesisë së partisë, është ajo që përcakton qëndrimin politik të partisë për zgjedhjet e ardhshme lokale të 14 majit. Aty ku në fakt numri i antarëve mbështetës të kësaj ideje, pra për të mos nxjerr kandidat për kryetar bashkie, në informacionet që ne kemi deri në këto momente është në minorancë, pra është më i lartë numri i atyre antarëve të kryesisë të cilët mbështesin idenë për të dalë në zgjedhje me kandidat për kryetar bashkie dhe kandidat për këshillat bashkiake.